cilët po munohen prej asgjoje me ftuf popullin prej bashkisë islame. Peshini para 3-4 dite që ka po flitet e që ka po ndëgjohet, vëlloj ladhim o vlazëm, ai i cili e kritikon bashkisë islame, ai direkt e kritikon islamin në Kosovë. Po po! Me letë këtë kujdes, ata cilët flasën e trumbetojnë, mos me ndoni të dashurit e mi, që ata e në musliman hakikat. Dhe Allahi këkë rimonin në trupin e ty në s'ko. Pasha Allahin Dhul Gjelal. Ja, ja, absolutisht, se tonë kena gabime. Tonë kena gabime. Për na të e plocunin një tjetrin, bomit të mëdhej. Kërkush autoritetin e kërkujta nuk mundet me marë. Edhe kërkush kërkoni nuk mundet me rëzu, pa të rëzu zëti. Kur ta jep zëti, nga një mirë, gjemot, ku ta jep zëti, nuk o kush që ta merë. Vëllo, jam bunu milëshi, me ne e marë. Ja, nuk ka fuqin, ftyrë të këtë që mundohet dikush me i bo zullum dikujt, se sa i thëj atje që i ka bo zullum të i populli. Po, ku jena ta, ku jena na. E dini pse? Sepse në ka thonë Allahu. Kur ta jep Allahu, Dhul Gjelal, për të janë të lati, ku ta tjenë shpitë borë, ja u qënë menën, aty në me zhvetonë, e mëllë në shkën atë një mëjnë, a ver një popull, se në të hikë. Qka jemi na, asë një thuj Vashingtonit, asë një thuj Istanbulit, asë një thuj i Berlinit sjena, 2 milion sjena, kush është aji cilja ka qitë nërmen? Allahu, Allahu, Gjelle Gjelalu. Na nuk kena nevoj me i bo kundërshtimet tona mbi bazat urrejtjes edhe mbi bazat inatit. Ma mërë vëllaset ton kena nevoj për njëni tjetrin. Veq një është që s'ka nevoj për kërkan. Aja është Allahu Dhul Gjelal. Aja është në qilë, e na qka jena në tukë. Vëlloj, ton kena nevoj për një tjetërin. Pasha zëtën e madhë, na mbruft Allahu, na udhëzuft Allahu, na drejtuft Allahu, na plëtsuft Allahu, edhe na mundësuft më u gëzu, edhe të njëjtën ku më u kënaqë, se me pri tash ata tjerë që në kanë luftuë, në kanë vroë, në kanë prej, e në kanë gri. Jo, jo, mës menaqë që ta të rrinë e ti bojnë numër aty. Jo, vëlloj, jo, e vërtet është. Ata me mundu prapë të kthejnë nërë thundër me të vënu. Po kësoj pune i ka dekë në ona me 12 qërshur të vitit 1999. Jo në ona, po majka i ka vdekë. I ka cëf, o kërykje punë. Bidhë një lazë, vëgjel. Përse po mdo këtë pak me i thonë kësë shto. E ki për asush. Kështu që lazën besimtar, bëoni të drejtë. Kur je i drejtë, je besimtar, je hakikat komtar, je vatanli. Vëllohaj, qaj që se dënë vatonin, aj, këkë rimoni nuk ka. Pasha zëtën, ja. Edhe une që dina me dë që në dëgjej, kërë, s'kam qef asë me i po, ja, s'kam qef asë me i po, me njën trupin Kosovë, me atë zdiku i kanë. Edhe nuk në vy, neve, pa men. Thejke, vëllohaj, thejke, pa men, jo, pa men, mosum hajde, pa men për i zetë zëtën, mosum hajde, e shqiptaria, ka nevoj, shqiptaria me pos njerëz, me men, një, edhe me imon. Nuk në vyneve shqiptar pa imon, nuk në vyneve shqiptar pa moral, nuk në vyneve shqiptar pa pun, nuk në vyneve shqiptar pa vullnet, nuk në vyneve shqiptar... Qyre?